Faleminderit. Bravo për Sicilianën. Dhe tani dëgjoni pak me vëmendje, sepse tani është një surprizë për juve. Do të ftoj një këngëtare, e cila rikthehet mbas 9 vitesh në vendin e saj. Besoj se e kuptoni, por megjithatë është një nga zërat më të ngrohtë të muzikës popullore, që vërtet ju ka munguar jo vetëm juve të qytetit Shkodrës, por në gjithë trevat shqiptare. Dhe për ju, para jush, Vjollca Luka! Faleminderit Shkodër, mirëmbrëma gjithëve. Ju përshëndes përzemërsisht. Me të vërtetë më ka marrë malli për ngrohtësinë tuaj, dorë trukitje tuaja të sinqerta. Dhe përzemërsisht e uroj gëzuar festën të gjithëve. E tani do t'ju këndoj një këngë që do të jetë pjesë albumit tim të ardhshëm. Ju faleminderit. Hajde Shkodër, hajde. Ha.
Program jeta me prezentu diken, po unë jam pak si gjeloze, e thash du me prezentu unë. Dëshoj t'ju prezentoj për para ju shkëngëtarin e mënjor dhe bashkëshortin tim, Giovanni! Qyqe ma kanë rru burrin? Nuk ta kanë rru burrin, bashkë të zonin me i themin. Elë më thane si e gjeloze, e thash po e prezentajun. Para jush, Giovanni! Giovanni!